Jem personi să vă așa răcătăită și jdătăită ziată, câtă în studiul în Bucur, de televiziune și de plu, prea în gaiul paracese, el în etem, nga cikli i temave të cilat ja kanë kushtuar mërgimit dhe mërgimtarët. Sot të kemi një temë speciale, një temë specifike. Mërgimtarët tanë këtu në Zvicër nuk janë më ata të cilat ishin në fillimet e tyre, në fillimet e alës këtu në mërgim, në Zvicër. Mërgimtarët tanë në Zvicër sot janë mjek, janë inxenjer, janë shumë lojtë ndryshme të tjera, profesionet ndryshme. Kohëve të fundit, në Zvicër, si edhe në mbarë Europën, po edhe në Amerikë, të rritë tanë, mërgjimtarët tanë, kanë zgjedhë një rrugë të re të angazhimit të tyre, në jetën këtu në Zvicër, margjen ose angazhimin e tyre në politikë. Pse? Qëka i shkynë ata që të angazhohen në politikë? Qëfar mendojnë ata për politikën këtu në mërgjim? Qëfar dëshirojnë të arrime ata? Për këto dhe shumë pyetje tjera, do të kërkojmë përgjegje nga mysafirët tanë, nga mysafirët e me që i kam këtu në studio. Me ne, këtu sonte në Hodë, është zonja Arbela Statovci, me mbron Arbela, një serve, dhe zotriu Yldi Doko, e thashni Yldi. Mi mbrëma mi se... Mi mbrëma mi se u gjithë. Falemderit. Ju falemderit dhe njerë, në emër të miqve të Odës dhe të televizionit tonë, që jeni të praneshëm sonte në Odën tonë, kemi knasi që jeni këtu. Atë kalojmë në emra për t'i ikë atyre zotri ose zonë ose diqka. Unë jam e gjati, Arbela dhe i dojnë, e boni, e boni. Para se të fillojnë me bisedën rrët asaj që e paralajmërova, pra rrët angazhimit të të rije, mërgjimtarëve të ri, në politikë në Zvicër, në të rrën Arbela pak, kush është Arbela nga djenë, që ka punon, një biografi të shkurtë. Një biografi që kurtë, Arbela Statovci, 30 vjeqore, jetoj momentalisht në Cyri, në Valizele në qëhet komuna, e o dhej që Departamentin e Media dhe Komunikacionit një institucionit që ju në dimon ndërmarsëve dhe ndërmarsëve me kryu firmat e veta, kështu që nëse do të një kush me qelë firme, me ha firme, me vjen të na, para një 3 vite e kom hapë vetëm firme teme, është mjerët në ushim që ndeqëm, do më thonë që e kum operacionalizimin e kum lënë me biznes partnerat e mi, unë e kum vendosë me vazhdu me magistraturën ekonomikë, kështu që pak e kum të rjekë vetëm. Vini për ndryshe nga Prishtina? Nga komuna e Prishtines, Prokovci, po. Sa vjetë në Zvicër? 27. 27. 27 vjetë në bërë që jena në Zvicër, po vitet e 90-ta, fillimit e vitet e 90-ta, zakonisht atëherë kur krejtë kanë... Pra. E kanë në shu Kosovën. Pra. Kër disa arsyre. Ylli? Po pa tjetër, Ylli ka rindu në vitin 1992 në qytetin e Strugës, të shtetit me emrin e ri Macedonia dhe Riut. Në moshën 2 veqare, une me nënën të kemi ardhë tukë baba, dhe kam jetu, jam rritur në kantonin e Cugut, deri në vitin 2006, kur kemi dalë në Pazësdorë, të kantonin të Cërihut. Aty une kam kry shkollën, obligatore, kam fillu zanatin për tehnikë të arkitekturës dhe pas taj kam kry ushtrinë dhe kam punu si tehnikë i arkitekturës, ndërkoj i kam ndimu edhe babit në firmën e ti që ka nga 2004-sha dhe me kohen t'u ndimu, jam bo pjesa e saj firme tash, punojmë të dy aty,
punoj me sigurime, apim këshilla për sigurime, shëndetësore, sociale, dhe barojmë, dhe me thonë, shërbime për dokumentat të ndryshme. Në verën e kaljume, jam zuhë shumë se jam martua, edhe kësë mjetë në të ardhëmën të krije familje. Në Zvicër, kur ka ma familje Arbelës në Zvicër? Familja Arbelës ka orë në Zvicër, dopet mund ka vofshma mars 92-tës, e ka qu vend lindjen për disa arsye që... Një nërë i mamë, jo me e ka qu. Po, absolut. Një nërë vitet 92-tën, po. Zakonisht si krejt që kan qu vendin e janorën e për në Zicër ose në Gjermoni, kan fillu mu integru, dhe më thonë quha, ja kan njës me kon pjesë shumë e madhe jetës tyre. Tanaj, hapi, babi, si 30 vjeqar, ka diplomu, dhe më thonë ka kryza ratin, bashkë me 16 vjeqar, 17 vjeqar në atë kohën se ka pas arsye me siguru jetën këtu. Mirë tash gjendesh mirë në Zvicër, akceptam ose pranon këtë jetë që një ka edhe në Zvicër. Absolut, këtë jetë që... E ndjej vetën mirë? Po, e ndjej vetën si të shpia, si tri vjeqare kur... Se së më rëmendja që e më bërëmend dhe ndinjë, në të andë se kja u shumë eri. E maj disa pjesë i maj në anë, kohën të gjyshja të dhe gjyshja që i ke... e kena pas, po prap se prap këtu për fillimit prej qerëve së dherin në fakultet e ku kriju vetën jetën tamë si mas qefit tamë, bashkë një familje, dikun vetëm, kështu që absolut e një vetën si të shpia. Jule, si vjet jule në Zvicër, a ndin vetën si i huji, apo për atë desha ka përshë dhe apërë, të dhëmë këtë formulim, e ndin vetën si i huji, apo mund të shgjë, nuk jam i huji, apo? Do të dojë se edhe jemi edhe s'jemi. Jemi në mes të me thonë dy kulturave që ne ndihemi edhe si Shqiptar edhe si Zvicrar. Edhe unë besoj që i kemi të dy krenarit të me thonë krenarit. Si pasoni se i kemë dy, desa tjetë e në një, po ne i kemë dy. Gjithë më ka qënë kështu, kur kam qënë Zvicër, tu në Zvicër, unë jam konë Shqiptar. Kur kam qëku në vend lindje, kam qënë Zvicranë. I hujë në vend lindje. Po, krenomi, besoj, që krenomi me të dy shtetët që kemi, shtetë apo e fni, unë thonë që kemi. Kjo ishte ajo që deshta vetëm kështu privatur, no? Jo. A, në problemet. Ta shkallojim të ajo pjesa për qëka edhe jeni këtu sonte, angazhimi juaj në politikë. Pse në politikë Arbela, kurse ka shumë suksese, ose është mjafe suksesme në ato punë të saja, ato bizneset të saja, në ato... Pse u angazhu Arbela në politikë? Sfa ljupë Arbela në politikë? Arbela në politikë, Arbela është pjesë, si të gjithë na pjesë e një shoqërisë në Zvicër, në më thonë, për me konë, je pjesë e një qëqërisë dënë dhe me vendohë se qëka ndodhë. E armë e jeme është kriot prej politikës, prej ligjeve që i pohën në politikën zëtërone. Nësë une nuk mujme konë pjesë e sojna, nuk thonë, nuk du të deshta së deshta. Jo që mi imponon, se dikosht i kriot në ligjet. I kriot në ligjet, une du të me jetu me ligjet që kriot pa mendimin tem, ose pa pjesë morën tem. Kështu që se cilë që i vënja e din që kom qef dhone me konë pjesë një bisede, pjesë një vendimorës që ndohë se gjithë qka që a përket tarmën ose momentin ku jetoj edhe une, kom drejt edhe dhone me full. Dikë ose me thonë, me jabë mendimin ta. Në nivellën se Zvicra që ki zërë i jytë vlenë një qka, ki mundësime i me vendosë në proces
politikor, ose proces shoqëror, gjithë qysh duhet me bo. Me von kontributin tonë. Fundi po, pa marrë për asysh, është ko plët fusha politika që i mbulon, i ko unë për vete i kom... Si, qështohet, unë për vete i kom fushat e mija që i kom punu, i kom përvojen, i kom diturin, kështu që qatë u fusha më edhe eksperiencen ose edhe diturin të absolut me vosti kontribut, kështu që ajo kon arsyo dhe është arsyo ma e rëndësishme që në qatë vend ku jeton, është e drejta, veç është edhe detyra jo me dhonë me të një. Jule, i sukses që më është kështu në punë, dhe më dhonë nuk ka qenë, nuk është, sepse po i pështë këto, po i shëllë të pytje, sepse tek ne, vendinje tona atje, thuhet se politika është vend ku krijohen punë, ku njerëzit gjejnë punë. Do me thënë, na që bonë merët në politikë për të mund të aketë një punë dhe të fitojë një rohë, se për ndryshe nuk ka. Për fatë mirë, të në Zvicë, do me thënë, politika nuk krijon direkt punë, si që është në vendet tonë, ku politika ka shumë fuqi, edhe mund të punësohet direkt dikush në një deputet që është gjithë, ose në një qeveritar, të krijohet vende punë dhe të ishtë një 29 në punë. Tu nuk është. Ashtu, edhe unë e shofë pozitiva atë, qka ka saj se atër mirësh me politikë dhe me thënë për ideologjinë tënde që e ke, që mundohesh dhe me thënë t'i bëjsh dhe me thënë ligjet, regullat dhe me thënë këtë shoqërinë që jemi, t'i bëjsh që ashtu që t'u përshtatën gjithve, që t'u ketë gjallësi, t'u ketë perspektivë, për sidomos edhe për tritë. Kryon atmosferën për ekonomia që ko dhe tyrë me zhvilluar në punës. Edhe ty e shodhëm e shumë të rëndësishme, dhe me thonë t'jesh pjesë e ati procesit, prej fillim, edhe jo vetëm në zbatim ti t'jesh e me thonë si viktimja e ati me ligjeve që bohen, edhe nuk e marë pjesë në to. Se me gjithë shka që ti ke qonë dhe me thonë pjesë e asaj, edhe kuptonë dhe me thonë shkakun pëse e bo diqka, pëse e bo ndë një liqë, pëse e bo ndë një tatima, diqka në një vend marje që e bo më në politikë, që ndikon në jetën të në personat përke. Je ke qënë për fillimi aty, e dine edhe arsyën edhe ma mirë mund të tjetojsh me ato, mund t'i përshatësh me asukë. Në të pajtojsh ose të mos pajtojsh, po t'jesh aktiv. Ashtu, proceset vendimarëse që shumët, urnarë? Absolut, banorët e një shteti ose një komune, zakonisht nuk pajtojnë me 90% ligjeve ose regullimeve që bënë, për prapë se prapët nuk... Pritojnë me u angazhu? Pritojnë me u angazhu, absolut. Do me thonë që nëse din me u anku, duhet me ditë edhe me u angazhu ose me qitë një... Me ndim tonë, me kontributin, me thonë që është që si duhet tje. Po, e këtu nuk të kërkushion, nëse do, nëse ki vullnet, se cila për ti, a identifikohesh me to ajo, absolut jo të përkrat, ose firmat, ose shëqotat, që të vitra shumë një ven liberal, uveq edhe ven që shëqotat e morën një pjesë shumë me rëndësishme të pjetës. Njësë të shëqërojnë e për shëqotat e futbolit, shëqotat e shëndetsis, shëqotat e arsimit. Na në Kosovë nuk e njohëm këtë kulturë shëqotat. E të indjes, e të tjerë. Jo, është të më thëmë një... Dhe më thëmë, këndë ju jeni, kështu të apërëjmë si përfondel, jeni angazhu me mendimin, ose me dëshirë, me vendimin e juj që të kontriboni diçka në të rejtin ku jetoni, në qofë se duhet edhe të ndryshohen gjanat, por sigurisht në atë gjusje e ndonjën, në atë vizionin e gjuj. Po, në kontribojmë për interesat e... Një bashkësim. Po, e të shkistonë. E rizova se jeni në FDP, naturisht pyetje që s'mund t'i i kaskush. Në tregoni pak pse FDP, dhe qka është FDP-ja dhe qfarë... Qfar të me thëna e, qfar vlera ka ajo, sepse nuk ka lidhje, sepse une di se, sa di une deri dikun, shumica e bashkëndetarëve tanë
ose shumica, një pjesë e madhe janë të angazhuar në SP. Pse Yli dhe Arbela në FTP? Duhet të ty dhe me thënë gjitho kush personal me umar në atë me se cilës parti i përshtatët ma shumë. Edhe unë e shof arsyen që një pjesë e madhe, në tonë shumicë, për një pjesë e madhe ju bashkë kanë gjithë SP-së se kur kanë ardhë, gjenerata e pa këtu. Edhe kanë qënë sezonierë, pas të e kanë marrë vizën B. Kanë qënë dhe me thënë punëtorë të thjeshtë, edhe ata nuk kanë pas kohë edhe asë nuk të mirën, asë të shirë me drejtët e veta edhe ashtu e edhe së shpejti ju më bashkan gjithë një sindikat. Edhe kur je pjesën një sindikate që e bëndë me thënë një punë shumë të mirë me thënë për shëqërinë tonë, automatikisht je afer partijës të SPS, sepse ajo është marë të rëmënta me sindikatë. Këtë farë filozofi. Tash vjen gjenerata tjetër, gjenerata jonë, gjenerata e dytë, e tretë, do shë këtu ku rritë me thonë me vlerat e këti shtetë dhe o interesu pak se si shkone dhe ata e dunë, dhe me thonë, lirin maksimale individuale që të mund të kesh. Dhe me thonë, këtë parti nuk domi që shtetit në të regu e neve se si të jetojmë jetën tonë, për të kemi atë lirin që une të jetoj ashtu si që mendoj une për mirë, arpeve të jetoj ashtu si që mendoj ajo për mirë. Nëse ajo në ndikon, jetën time, ajo mund të po qëka totë. Edhe kjo një vlerë dhe me thonë një nga bazat e kësaj partije, që unë e shohë dhe më nënë shumë të rëmësishmë, që në parti tjera nuk o që kjo ideologi nuk është, po nuk ndoshtë nuk i përkushtohet shumë rëmësia aty. Lirive të veprimit të një? Të... Ose politikë, ose qëfar të shumë? Po, qysh e spikoj edhe Yli, një pi vlerat e bazore është liria personale. Liria FTP-s, liberalt, dojnë që se cilin për neve e vendosë jetën se qysh ko qëtë me jetu, cilin venkë, cilin ku dojnë me banu, cilin shkollë dojnë me kry, jo shteti me thonë kena nevoj për matematikor, punëtor matematikë, ti kime studiu matematikën. Ose kena nevoj për në ekonomi, në këtë fush, na dhëtë mi shkullu njerës në këtë njërë. Kjo është që tjerat partia, ma mërmene që mundohen ma shumë shtetin me kryu shtetin si taj e person që i drejton shoqërinë. E kjo nuk është unë mendim të liberalve. Ashtu edhe liberalt shumë e kanë që shme thonë, inovacionin, progresin e një vendit, zhvillimin ekonomik për me kryu venat punës, për me konë, për me mujtë me konë, që të me konë atraktiv, për edhe firmat e mdoja me ardhën Zvicër, është të mimi ultatimet për firmat e mdoja, por edhe për firmen tonë, nëse ti ki drejt, ose nëse ti ki qëf me hap një firm, me themilu një firm, me pos edhe pak kondicionet atraktiv, se ti po kryon nga punës, ti pja Yli do zemu një nga punës. Edhe so shumë shqiptar, gjeneratës dytë, si dhe vos, kam hapu firmat e tyre, edhe nuk e din që i takojnë faktikisht liberalëve, se na jena ata që i mundona me kryu atmosferën ideale për ekonominë, për se cilin për neve, edhe nëse nuk punojna në bashkësi, ti me muë me Yllin, na kur më muëna me kryu një liri, jo vetëm personale, po individuale, ku se cilin për neve, pa byrokrati, pa tjera, që me thonë, problematika me do një vend tjetër ose me përdimu një interkantonar. Kështu që, me thonë të tjeshtë, FDP-a është jo në liberal që mundohet... Vlerë qytetare, vlerë qytetare, mundesh me thonë, po. Do me thonë, vlerë e cila është liria qytetare, liria e vendosjes, absolut. Liria e punës, liria e jetës. Nuk ka kufizime. Jo, s'ka kufizime. Ka, nëse, du të me posë, normal, e kjera
ka shtetë, në që i kryon regullat, i kryon një atmosferë që se cili du të mi përmbajt edhe ato regullat, se për ndryshe e njëna një anarki, ajo nuk funksionon. Po prapë se prapë, socializmi kurstif si sten nuk ka funksionur. Prapë në tuftë morën liberalat, për me kriju qatë atmosferë që se cili ka pos drejtë me të përvekëni. Edhe me kriju jetës e qysh ka pos drejtë. Deri tash shtetet të socializmit nuk kanë përparu, po shtetet do të thonë liberale që kanë qenë, do të thonë që kanë mundësu të punojsh, do të thonë, i lirë të krijosh ideja që i ke të zbatojsh. Ata kanë përparu, këto ata shtete kanë hecë përpara, kanë krijuar një mirëqenësi, do të thonë, shoqëri. Edhe jam atë mendimi që shteti si shtet, do të jetë i fortë. Për jashtë, do të jetë i fortë, do të thonë, do të ketë siguri. Ata në fushat elementare, do të thonë, që duhet ishtë që une, individual, sune boja, aty duhet shtetit të jetë, ama jo shtetit të ketë, do të thonë, fuqi, daj peftës time. Që shteti muhet në dëshmuhet... Po, për shemë dhe individin që ajtë jetë sama kreativ që jetë sama... Po, mund është me thonë që shteti nëse është në dorë një partis tjetër, shumë zvogljohet, do më thonë hinë si një korset. Edhe kretë, nëse tonë ti me bo diçka, du të me shku me vetë për arsye, për abon me bojnë qëto, aboj me bojnë qëto, edhe aja shku në byrokratie, do më thonë ti për një pikë të vogël, ti du të me shku për një institucionit në tjetër. Ki shumë regullime të te për ta që partia jonë mundohet mi jetë dhe mi mojë të ma thjeshtë. Kështu që edhe pse e në një, nëse për vetë, pse e një në parti liberale, jëmë hi para në moshën 20 vjeqarë, dhe që 10 vjetë jëmë atore e partisë, sepse edhe jëmë rritë pak që shtu. Me vetë prindit e mi, ata e di që gjitha këmë posë po këtë tamë, edhe këmë thonë, jumë keni rritë, ma keni do në atmosferën, se qysh du të me parën, keni eduku, po prapë se prapë, mjafton, ta është une karakteri jam, do më thosh, që du të me gjithë vetë vetën në ekonomi, në narsim, ku pos drejtë me studiu që apo mdosh, e jo me më thonë, nuk ti kime studiu qëto, se këtu koma shumë pare, ose ti kime studiu qëto, se une kum studiu këto, kjo në shumë, është shumë analogji e thjeshtë, shtetin me qitë si në familje. Është principi, është njësoj. Principi edhe të partijë është pak edhin ke vetë përgjëtsia njësve. Ne besoj që qdo kush është i aftë të vendose për jetin e vetë. Dhe ti marrë dhe përgjëtsi. Duhet këtë shtetë të me thonë që të drejtohë, si që ta e parë, të drejtohë në këtë drejtim, dhe shkoj shkije, kështu e ashtu se qdo kush, dhe me thonë, e ka fatit e vetë e ka ndohë. Se regullat duhet, ama regullat të te për ta janë kota ta të ndalojnë, ta të ngushtojnë, kurse duhet këtë principit, që i shembuli e atë banit i autostradës, majtas, djatas, ke kufizimin, po mbrenda aty venetave që e në atë të banit ti mund të shkojsh majtas, djatas, të paragalojsh, kthejsh prapë netën e djatë aty. Edhe atë liri do të kesh në jetë gjitho erë, edhe unë besoj që kjo partitë më thonë mundohet ma shumë ti për lirin e individuve, e personove, e qytetarave, të të zicë. Pyetja që vjenë natyrisht është ajo për neve më të vjetërve. Si që ndronë puna e mërgjimtarve në politikën e FTP-së? Po du me thonë, dim se SPD, apo si është ajo partia, ajo është kundër, ose nështë ajo nuk është kundër, po me disa... SVP. Po, SVP, po. SPD-ja është pak ma... Proaktiv. Ku qëndron FTP-ja në raport me mërgjimtare. Po sa qërisht me shqiptarët? Ka veftja inë, dhe me thonë, kjo parti mund ka prit me kratë hapë. Edhe pëse jam, dhe më thonë, unë jam shumë krenat që jam prej një vendit, dhe më thonë, të vjetër, si parët në Evropë që janë, edhe krenohë më në matë, unë nuk e më qefja që janë shqiptarë.
edhe prap se prap tap kam pritur me dorë tapur, prap shkak atij principi që çdo kush mund të më thonë, vendosë për jetën e vetë dhe ta formuaj jetën si çdo të, si çdo të vetë. Edhe ajo është edhe pjesë, nëse unë duhet folë shqip, në shpinë ti më unë e guzoj shqip folë, pa duhet të ju përmbahem regullave shoqerore aty që e kimi këtu, duhet ta kontribut si në punë, si në shoqata, si ashtu. Edhe mund kam prit me durë të hapur këtu. Edhe kemi edhe shumë tjetër, më thonë, që kanë prej ardhje prej një shtetit tjetër, që edhe ata, edhe ata afrohen me këta ideologjitë e kësaj partije, edhe veprimet që i bëjnë. Unë besoj që... Dhe të shkurt nuk shihet në diskriminim, diçka e të hujve, nuk shihet në gjenje mashtore të hujve vetëm se janë të huj. Jo, absolut, me paskon që ashtu diçka, liberalat i kishin pas probleme vetëm me namën. Se nëse je liberal, nëse je hapun ndaj Evropës, ndaj botës, ndaj tjera shteteve, ti duhet me kona edhe ndaj antarëve të partisë. Si edhe të yllej mu baza e partisë me tur topë nuk ka prit edhe shumë ka se supportu në gjatë fushatës, plus edhe kina pas fushatën në Shqipë. Krejtë flyer, plakotët na i kanë printu edhe në gjuhën Shqipe, kina pas evenimente ku na kanë supportu edhe financiarisht për me kriju rrethën, për mi thirë, mi ftu shqiptar që me po që nuk është vetëm partia onash ose djosash, mojtës ose djosash për ata, po ma shumë është partia liberale i përputhet me ideologjitë dhe pjotë qiptore vetëm që nuk e di. Se programi nuk është shumë i njohër në rrethet... Nështë për FDP-ja, cilë shonë i takon? E majtë e gjatë, apo e mesin e shithuhet? Mesi i gjatë. Nuk është, do të haptës më të thomi, se FDP nuk është partije e majtë, po është nga mesi i gjatë aty. Shithuhet qendra e gjatë, apo shithuhet? Qendra e gjatë, oficialit. Absolut. Po, dhe më thëmë përmes me thonë se është ekstreme gjallë, ose majtë, por është... Majtë nuk është ashtu kështu, ama edhe më rënda partisë, ose më rënda të autorve, gjithë i gjenë do persona, do politikanë që janë, ose pak ma simpatizojnë ma shumë e onën e djathë, ose ma shumë e onën e majtë, kështu që asë politikanë në qëtë. Kemi, brenda parti, kemi shumë mendimet të ndryshme, po ma në fundë... Ashtë ishte të përshë këtu? Edhe që ajo është e lejume, që ajo është diçka që... A reziton për shembol ylli tash në mbledhje tasaj bërfanës tondi ku je i pranumti si antarë, a reziton ylli me thonë diçka nga Afrika se ndoshta këta po e kuptoj ndryshe ose a ka frikë ylli që aty ta thotë kështu është edhe pikë, ose kështu e mendoj unë edhe pikë? Jo, që qyrë me thonë nuk është kjo partija shu. Ke ne për që më bazës dorë, funë në mendimi ti mund të shprej të lipshë. Në shumë atë mendim që kam, unë e folë. Edhe pas taj ka diskusion, dhije që dikush nuk o ati mendimit. Po ma në fund e gjenë dhe me thonë... Konsensën tonë partija ka ty dhe besoj që hodë. Shembull si i shtetit të Zvicrës, kjo parti. Edhe nuk ka dhe me thonë të një lider partije që nga të regonë se qëfar mendimi do të kemi, për gjithmonë një proces që ndodhë në brenda partijës, edhe prapë se prapë shdo kushe ka lirin të ketë mendimin e vetë. Edhe atë dhe me thonë e duan këtë parti dhe me thonë që nuk mund të gjithdo e unë edhe Arbella t'jemi këtë mendimit njëtë. Sigurisht. Ajo është e mire që t'gudzojmë, dhe me thonë, edhe pse jemi në partinë njëtë, t'kemi edhe mendimet të ndryshme. Bash për që ata, edhe zgjedhjet jenë shumë kreative, shumë ma me vlerë, se nëse është vetëm dikush që thotë, e kena qëtë program, edhe se cili pi prezidenti dhe i din fund të boza, du të me marë që mendim.
Mama mene nuk është e drejtë, rrugarit. Pasi jemi këtu edhe auto? Po kemi, tu e kemi këtë mirën, se ne ishim të dy kandidatë për parlamentin kantonal të Curiku, tash para një mujë. A ty deshta të pysh, tash po vetëm deshta të pysh Arbilën edhe diçka, zakonisht pytet si qëndron femna në politikën e kësaj partije. Ajo shkon shumë aspekt. Ajo është vere, ajo e kësaj partije, dhe më dhonë që sepse gjithkon femna. Po, absolut. Vitin e kalum, verës, vera 2018, e këmë kontaktu partin, bozën, bordin e FDP-s, për shkak që fakultetin kry, këmë dojnë në këmë pjesë shumë aktive në komun, dhe kërë e kam po që jam edhe famër, dhe të plus e ki firme tone, me njëherë. Jo veç me krahopën, po me dy durët edhe kona, do me thonë, edhe pse që gorët e para të fushotës jënë konë në 2019, edhe jo që jënë hi në fundin e listës, se lista e ka postet të dhëtë vana, si si e re, zakonisht shkonë vana në 17-18, ka fundi. Partia jonë ka thonë jo, edhe famë, ajo shkonë shumë pikë me nëmëci, më ka qitë numërin 8. Në të prefilimit, nëse do me konë aktivisht, ja qëtash, ja heqë. Dhe plus edhe si vjetë bordim ka zgjedh si prezidente e komunës, të më thonë prezidente e partisë në komunë ku është, ajo ma shumë që në vëmë përkravje në komunë është më posë. Si do mos si famën, edhe si shqiptarë është pak ma. Po e është mire këne, se në nuk e shofi në me thonë gjenmine një njërje, po ne... Aftësitë, tje ose angazhime, ajo është... Qëka që ka shumë le, dhe më thonë, kush angazhohet, ati do t'i jepet edhe mundësia, dhe më thonë, t'a provuhet, t'a buhet, atë që ka ndërmetë. Dhe nuk duhet të shifët gjenia atyve, dhe si lënë rolë. Se aftësit, mund t'i ketë, nuk lënë rolë ata në... Po të më thonë strikt, mund t'vejmë strikt, se vetëm aftësit dhe angazhime dhe njeriut, kanë vlerë në këtë parti, e jo, asë pozita, asë gjendja sociale, asë gjendja kompsis, ose diçka tjetër. Si përfundim, ma? Absolut. Tash më është folim të ankohin për FDP, sepse është... Po, konkretisht, unë i kam këtu dy... Si i thonë këtu, në flyer, apo si i thonë? Prospekt. Prospekt, po. Ajde na fol pak... edhe Juli, edhe Arbela, në krijojmë ekonomi, si e mendon, shembol del para votuosit edhe i thurë, ne krijojmë ekonomi. Unë të azëm se s'po kuptoj kur zhonë dhe i hapë sytë dhe thonë, ajde të regonë Arbela, si krijojmë ti ekonomi? Ne krijojmë ekonomi është shkon një pjesë e kampanjës tonë, sepse unë e vetë si ndërmarë se kom kriju si një pjesë, me në thonë plakativisht një pjesë të ekonomisë. E kom, jo vetëm që e kom themelu një firmë, po edhe kom kriju vendë punës. Dhe më thonë, ajo është pjesë ekonomisë. Dikush qeter që ka posë, ka dy punë, ka gjetë e unë. Unë e kam në rogën, a i majë e punë e vetina. Yli, njësoj. FDP-a është si një rrethi që i kryon ekonominë, i supporton firmat e mdoja, firmat e mesme, firmat e matë voglja, me atmosferën që i kryon, me tatimet ullëta, që tatimet posë pa atraktivitet, me mujtë edhe sigurim me qelë ose me hopë firme në tonë. Nëse nuk ki sigurimin, nëse nuk ki se ku, nuk ki shtetin, ndaj shtetin, ose ndaj komunë ose kantoni, ti heziton me hopë firme. Kështu që nëse unë e si politikone, unë a pak me kriju qatë atmosferë për ty, me konë ma simpatike gjendjeve me qelë firme në tonë, me konë shefi jëtë, me posë punëtorët e tu, me kriju vlerë për komunë, me kriju vlerë për kantonë, ose për Zvicër ma në fundë, ajo është të tyra eme që krijoj një pjesë me angazhimin të amë të ekonomisë. Yle në ka thonën liria. Qfar ke këptu, ose qfar ke dasht në fanë, me të liria, kjo është apo dhe darbele, sigurisht, liria e veprimit, liria e... Po, aty du më thonë... Angazhimit e punës. E kam në më thonë ke liria që gjdo kush, si që e thamë edhe pares, të mund të veproa është ku si qdo të vetë,
si që shef vetë, dhe me thonë, të arsyshme edhe të drejtë, nëse nuk e pregon tjetëri, dhe me thonë, natë kufinin e vetë, dhe me thonë, mund të veprojë si të dojtë. Në lomën e vetë mund të bëjë që ka dojtë aty. A të shofën një pjesë të rëndësishme, dhe me thonë, të programët të kësa e tije. Nëse nuk do të gjitha e mora vetëm një dy shembuj, mund të marim edhe shembuj tjerë. Ne krijojmë arsim ose shkollim, ka thënë Arbela, dhe ne krijojmë shoqëri. Natyrisht se... Oshtë jenë të vetë anjona në tjerë. Ose bashkim, vendbanime, trafiku, ekonomia e këto... Ja, në të ditë me ato temat janë... Me ato temat që... Ajo njeria e primit. Kryesore, dhe përthënë edhe partijës tonë. Ajo ekonomia, diçka dhe më thonë që i kushtojmë shumë. Kushtë thejbe i FDP-s. Dhe aty duhet edhe me i kushtu shumë rëndësi, se ne jemi me një shtetë dhe më thonë që këtu nuk mbetesh pa bukë. Këtu mbetesh pa bukë edhe këtu edhe si një shtetë tjetër, njerëzit duhen punë. Duhen punë. Po, nuk njafton edhe puna, se tash, ja që kam qonë kene, edhe në vendet tona ka pun, ka pun sa të duesh. Po, me së cilin që flasë, më thot, pun ka, pare s'ka. Edhe, i punush vazhën një. Nuk më do të duhe njere me punume, me fitue, jo, me fitue pare se me fillu. Po, amë, ka dhe më thonë njerës edhe kene, që punojnë, amë, ma pun nuk ju dhe logaria. Edhe këtu dhe më thonë, është edhe një aspekt të i kësaj partije dhe më pëse jemi aty që edhe punën, angazhimin që e bëndë dhe më thonë, në ekonomi, nuk folim tash për shoqata edhe fonde dhe ashtu, po folim në punën që e bëjë. Në aspektin politik, më falim mi, në aspektin politik, qëfar dalon FDP-ja nga tjerat? Për shemë politikisht, jo ekonomi, ekonomin e kuptum në asjarut, por politikisht, qëfar e dalon prej, theme ajo politika globale, shtetënore e FDP-s, dalon nga politika e SP-s, ose SVP-s, ose qëfar partikullat frakcione tjera, qëfar e dalon kjo? Një për dalimet ma të ndojë është që FDP-a nuk e përpunon ose nuk mere vetëm me një temë. SP-a e ko përshamu dy tema, e ko energjinë e ekologjinë, unë vëllëtë, e ko edhe integrimë, migracionë. Dhe më thonë FDP-a e ko ekonominë, e ko arsimin, e ko migracionë, munuat problemet ose sfida që jonë, se jonë në krejtë qëto pika që i përmana jonë të të lëftën e me vetë. Nëse nuk është arsimi, nuk është edhe puna, nuk është edhe ekonomia, nuk është edhe liria, nuk është edhe siguria. Asë shkejta, te, një në këtë lirë, do më thonë FDP-a si parti, ose nacionali, ose kantonali, ose komunali, borët se në nivellje, munohet këtë sfidat ose problematikat e plot fushave mi... mi zgjedhë ose mi bashku, nuk e kena se me shqipu vetëm një aspekt migracionit, ose veç një aspekt, një problem, një fushës, ti nuk ishe tjerat aspekte që ndikojnë unë qatë problematik. Edhe du të mu gjemunisht duhet fogën perspektiv, dhe më perspektivi i zogur, që ishe këtë problematikët ose këtë sfidat dhe një lef, edhe ishe si nëse bojnë, nëse qëtë që të problem, po. Absolut, ose nëse e zgjedhë qëtë problem, dhe në qëtë një tjetër. Ama nëse e zgjedhë qëto, mund është me zgjedhë dhe tjetër. Kjo është, mu ma ormari është një pri dalimeve, dyshimeve matëmbarë. Ashtu është, më thënë, neve nuk miremi, nuk e kemi një temë, dhe më thënë që ja kushtojmë gjithë fuqin asaj teme, po provojmë dhe më thënë që të shofim gjithësisht, dhe më thënë, pak më distancumë. Nga tjere partije që, si dhe mos, krau i djarë që emocionon shumë edhe e ka vetëm një temë, është... Tuta, me instrumentalizon tuta. Me frikën e njëzë të punon. Kështë atë në gjeriu, të SP-a shembo, nuk kuptojnë në shumë, nuk
po du tash po. Dhe me thonë ata e venë në rend parë njeriu, qoftë mirqenjen e ti, qoftë sigurinë e ti, qoftë qka di unë. Dalimi pak, ke SP-ja dhe FDP-së është pak se neve i shofim edhe pak financët, se me sigurit gjithë qka o mirë dhe me thonë, si shka qonë ajo iniciativa e Bedim Muslovës, grunta e kom, që gjdo kush me i marë 4.000 franga, po duhet edhe pak aspektin e financimit të shofi, se kush e financojnë atë dhe atë kemi dhe me thonë një mirëqenësim matë mirë, neve ashtu ose jo, se gjithë qka vjen nga shteti, duhet t'i kush të paguhe. Në kush të pagune, pagune na si persona që pagune tatimet, do më thonë në rritën tatimet, personalisht është kunja i kun pu vronë, në kulit tonë, në kulit të tanë, në familjartë. Mundë dhe vendet e punës ta upisht se kompanija do të ma shumë, do më thonë tatimet të paguhe shtetit. Edhe aty do të gjithë balansa se ne jemi të mendimi që gjdo frank që argjohet, duhet me një vend me ufitunje. Edhe nuk mund të dhe më thonë shtetit të pare fondet ndaj këtu edhe aty pa me hy pare mbrenda. Duhet një pare të hy mbrenda dhe pas taj nëse deli një plus. O është mirë dhe më thonë. Amo duhet dhe më thonë me balansë edhe jo veç kemi edhe tja gjojë. Dhe që është vinë pare? Pare vinë ndaj tatime me prej firmat e mdojeve që nga më në mi pru në Zvicër. Dhe nëse, dhe të bërë nëse i bërë në tatimet e më dhe ato normal nuk? Nuk, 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 edhe ma më fund, faktisht në fund, se cili qashtu, se cili person vunë fundi fundit, kështu që mire po edhe më nëmë me i balansu edhe mi konektu, mi lidhë kretë ato të fushat që jënë, që kanë dikim një një tjetë. Ne folëm të shumë për ekonomi, po ekonomia dhe më thënë një qështë shumë e rëndësishme për sigurinë sociale, se kret njëzit dhe më thënë kërkojnë punë që ja vlenë, punë që në fund mujtë apo në fund vitit t'i besë edhe diçka në kulletë mund qkojnë vend linje për shembu, të kryu edhe diçka, të bojë diçka për ndoshtë për fëmijët e vetë, për niprit e vetë, të lonë diçka. Edhe nëse nuk ka punë, aty jo pak, se nuk duha që keqë kuptohat, këtu edhe që partia jonë nuk bon kur gjo për sigurinë sociale, nuk është e vërtetër. E lecova dikut, me interesova këtë kohë se do të desha të jemi dhe në po di diqka politik, dhe që me metën e keqë. FDP-ja është ajo që i mbronë dhe me dhënën ndërmarsit, ndërnejmet. E nuk i mbronë punëtorë. Dhe me thonën, FDP-ja i takon asaj e lojë i partijës që i takon njerëzve të pasur, njerëzve të... që ekonomikisht janë nalt, e jo atyre që janë ekonomikisht poshtë, ose ma thjesht me thonë punëtorëve thjeshtë. Nuk është e vërtetë, nuk është normal që me thonë, shpila Zvicrës jënë ndërmarsë. Firmat e mdoja, firmat e vogre, firmat e mesme. Qatu firma që neve na jake në mundësi me punu. Ma shumë siguri se muna në normalin e punët, une me fitu pare, me pas sigurin për familje teme, nuk ko. Në më thonë, FDP-ja jake shumë, ju veç edhe financiarisht, po dhe shumë rëndësi arsimit, shkolla, në më thonë, thmija vjetë, thmija janë, ko mundësi në prejtë zeros me arrit kudonë. Aty është të tani prapë, qysh patë më fillim bisedën, është se cili për veti i të në koni jasë, me thonë, ku për du më shku? Apo du me studiu? Jo, nuk është vetë me du me studiu. Apo du më vazhdu shkollimin dheri të një nivel, ku muna me posë, ku ko pare, se cili për njeve nën pare. Kur kush nuk mundet, me thonë, jo falem dheri për pimarë, asa ta që jo në gullët. Në shtresit më atullë, do më thonë, pytja është qysh mund e shpidollë për qasoj shtresit. Ka persona që nuk e kanë mundësin me dollë, nuk e kanë mundësin financiore, nuk e kanë mundësin... Ka po di, ti ka kjera asene, veç prapë se prapë FTP-ja nuk është që i thotë ti nuk i musë bërë kur gjëheqë, po i jakë mundësin që se cili erdi prej
Evropës gjithkund, ki mundësi me hypë shkollë në shkollë për me kriju vanën e punës, për me kriju diturin, për me fundin e fundit. Dhe dhe në aspekti social nuk është armë e FDP-s. Jo, ne kimi dhe me thonë, ne kimi atë si ideologi që neve duhet të përsende që nuk je fajtor ti, se me vendimet e tuja që i bon jetën tonde, ti duhet pastaj të shofis të gjesh zgjedhjet. Po, për çështje do të thonë, pleqëris, apo ndonjë aksidenti ose ashtu. Edhe ne shoqërohemi, jemi në shoqëri, edhe duhet ata që punojnë, ata do të thonë papi kontribut për ata që smundet. Po nuk ka puna që këta ata që punojnë për ata që nuk duhet të kontribuojnë. Aty do të thonë nuk është e vërtetë që FDP-ja nuk kontribuon në sigurinë sociale. Ne e shohim pak më shumë, domethënë, nga çështja ekonomike se nëse je punë dikujt që ja vlen rrugë. I kemi më shumë ti. I kemi ndihmë më shumë ti. Një shabë, për shembull. Ti punon, unë nuk punoj. Ti i merr deri diku, ndoshta jo rrogën ku më dici sot, më veç mesatore. Unë prapë se prapë mu mon sociali, mu mon tatimet e tua, tatimet e tina, dhe unë e lypi pak më shumë. Lypi më shumë, lypi mjekësi, lypi krejt, apo pritoj me punu. Qyshe një ti vetën, që thu, unë e qona në gjosht ora, vinë gjosht, punoj, i kom dhe në diku një familje që i muna me mojt, a Arbela s'po punon, ose po punon veç gjysë me dite, veç prap se prap. Unë duhet edhe Arbela s'vej në mërë e finë. Këto e o pika, jo që persona që ju vynë dima që nuk e ndimojnë, apo duhet me diferencu disa raste, ku duhet ma tepër me ndimu edhe ku jo. Persona që nuk kanë, si familje jam, për shalë, për para, nuk ka pos pare me në qëtine për tenis ose muzikor, u kanë komuna që të kanë një mujë, u kanë partia që e kanë kriju atmosferën që persona që jënë socialisht pak ma tullët, e të avonë në cilë e bërë. Gjithë që i kërë shansët e njëtë, dhe më dohe ne veprojmë dhe më dohe për atë që si që tha ati, dhe më thamë, duhet pin zero, mund të rejsh një qinë, në qdo kush, edhe në qarë moshe tjetë. Aty, dhe më thamë, ne duhet të përforcojnë, dhe më thamë, atë vetbesin edhe individuën që ti vet me fuqin tënde që e ke, veprojsh për të mirën tënde. Me ti ke kushtet që ti të avrojsh atë që... Ti duhet t'i formojsh ata kushte, edhe aty duhet të gjindesh pak. Nuk ka punë që shteti dhe të gatua aty. Nuk di si që ndronë partia në raporte me tjerët, në parlamentin federal, ose ma po në konferencia, jo po sa ka, e thamë parë se mërgjimtare tonë pak ka njoft dituni ose njoftime rreth aktivitetit të kësaj partije. Apo boni ju mjaft që njerëzit të njifen me këtë ideologi, ose qka duhet bëni ma shumë, që mërsh duhet bëni ma shumë. Absolut, si të mos në rrethin tonë, nëse në gjatë fushate ke pos biseda me disa persona edhe shqiptar që nuk e ka njof programin, ose nuk e ka ndi që FDP-a është një parti që është i mirë pret, gjeneratet e dyja i mirë pret, si do mos edhe shqiptar, që kontribuane dhe financiarisht me mardhonje në Kosovë, për shamull, që mu zhvillu vani, ato se është ideologia e SPS është shumë prezente, që personat nuk johën edhe me mendu që... Për atë edhe të fitojnë ata në zhjelje. Absolut, absolut. Mirë, ta që kam fitu shumë. Jo, vesh prapë se prapë kam fitu. Dhe ndikon, do më thonë, SPA është prapë fuqia e dytë e partijake në... Mirë. Nivellin së vistra. Nivellin së vistra. SPA është e parë. E parë. Amo, prapë se prapë mu nuk duke që johën ata matë mirë dhe... Jo, matë mirë, po prapë se prapë e banorët e Zvicër, si do mos Basha dhe tërtë tonë e din që po SP edhe SVP. Edhe jënë dy pozita, socialistat edhe konservistat, konservativat,
që as njëna, as tjetra, as një sistem, as e kësona, as e kësona, nuk ka pos sukses në as një shtetë që ka pos nivelin e Zvitrës. Dhe më thonë që partia jonë, FDP-s, që i kryon i hopë shumë dyrë, qajo program nuk është prezident e personat. Pa, është të faji ju, që otë përmendoj ju, kur thonë ju jo personalisht, të me dhonën i politikanëve që i takojnë FDP-s, apo një rrethonat që jënë kryu ashtu që nuk pelon me... Jo vetëm, jo vetëm rrethonat, po edhe antarët e partisë, edhe pse ka shumë qiptarët antarëve të FDP-s, duhet kanë bërë shumë pak, ose ma pak se tjera partia, për mi aktivit. Jo, është për më nëzit. Për ashtu, për më nëzit, fjo është më mirë, për më nëzit jo veç antarë, por edhe votuz. Edhe thjesht krejt persona që edhe fundit nuk votojnë, veç të vendit se kush është mrapa FDP-s, kush është mrapa liberalit, që është historia e liberalit, pse jetojnë në një vend me krejt mundësit financiare, arsimore, kush e ka themelu këtë vendës e Zvitrën, një mund liberalit. E këto pika, kjo historia nuk është e... Mos me votu njerëzit, për shembol yllin apo armelin, po me votu programin cilin ata e ofrojnë. Absolut. Ylli, desha të pysë edhe kështu, dhe me thonën këto të apërfondojmë se partia është e qendrës mesme, nuk është as e majtë ose gjafë, dhe individin ose njeriun e ka në rëndë parë, dhe me thonë kreativitetin e ti lirin e veprimin. Ta marim si përfundim, apo jo? Qëka me ndoni për faktin se shumë tri po angazhohën në Zvicar në politikë? A është kjo një shenjë mirë dhe ku është fundi? Ve, më thomë se ku ka rini, aty ka ardhëmëri. Se pare një, këtë është. Nëse qoftë në politikë, qoftë në ekonomi, qoftë në një shoqarë, qoftë kudo, në sporte, në gjitha fushat, rinin do të tërhekish pak, duhet këtë rinin. Edhe nëse mungon rinia, atër me kohë një vjen deke asaj... Konstruktiv. Edhe shqyqyrë dhe më thonë që këtu në Zvicë rinia është aktive. Është, me mëte, është aktive. Për gjithësi, jemi dhe më thotë me një vend që ne e kemi mirë këtu, i kemi kretë kushtet. Edhe kër i ketë gjitha, që që thonë, njërë dhe i ketë sendën në interesin... Duhet vetëm vullneti edhe dëshira me me bruhë. E, atër ti edhe nuk interesohet shumë politikë se... Qa bëhet politikë aty e shumë e barabartë edhe... Ti prapë në veprojës ashtu si tu, që edhe nuk e ke interesin atë shumë. Nuk e ke arsye se nëse është një vend që ndronë me regula dhe me kushtet, se me bëhet diqka. Po, bashkë që ajo të më tonë arsye... Qa në shumë për këtë është bjë? Jo ndryshimi, po përmirësimi. Përmirësimi proceseve, përmirësimi i bashkjetesës. Trendi. Koha zhvillohet, zhvillohen personat. Nuk është mo se një 1920, nësot nuk është, nuk jënë asë kushtet, asë dëshirat e personave. Kërë kështë, vjeta ndryshon, dhe përdu të më shku edhe sa prifezulloj e mirë ka thonë me një konë, eci me kohën. Ajo dhëtë me konë nëzitje për se cilin për neve me participu në procese politikore, ose pa marë parasysh, shëqëro, për me ndru diçka statusin ko me qitë në pikpyti, me thonë, a është këtë në regullë? Nëse jo... Nëse e shikon mirë në lupë, ka shumë zende që i kishë ndryshu. Absolut, e për që ta e në lupë. Si i ri, nuk... Edhe ke koha pa punë, se si i ri ti ke edhe... ke angazhime tjera, ke interesa tjera, që do në t'i bojsh e ke shkollën e ke do në të shëtisi që parë, do në të punojsh, do në të bojsh viçka, të brejsh viçka, edhe nuk t'vjen edhe koha ka njëherë, nëse nuk ke interes, nuk e shirë dhe me thonë lidi në politikës në direkte në jetën tonë. Me koha, pasaj vjen ajo. Kur ata përshytin, më këthi prap të pytja jote, ma shumë rinja që sa ma shumë pa angazhojt, që shëta ju le,
këtu në Zvicër e kena na sistemi milic, dhe më thonë, nuk e kena 100%, nuk kena veç politika 100%, për kena punën 100%, kjo tjetra shkon në kohë të lirë që e kena dhe... Ajo, që shme thonë, nëse ti, ose nëse rinia participon, është plus 3 herë më e madhe se në një vend ku është ku paguhet, për shembull, një me një angazhimi. Angazhimi jo nuk paguhet, na është kjo kua e lirë që e bëna si në politikë, nëse nuk je zgjedhur në si një deputet i punë. Do të thonë, deri sot të mbrin atë pikë është krejt një... Nuk është lehë, është të një vullnetin që madhe, do të thonë, ajë person, ose ajë i ri që angazhohet, meriton shumë se dikush që thotë, jo, mus... Su me intereso. Po jo, dalë në prapë këtë pika që e thashë në fillim. Në vendet tjere politika pagohet. Këtu, si e vlenë. Te ne nëse në politikë si e rogë. Tu, politika nuk bëhet për parë. Se ma e sapë këtë, qëkojsh, edhe nëse mendo një post, ma e sapë këtë, qëkojsh me një vend punët të thjesht, dhe marrësh ma shumë pare se dhe këtu në politikë. A ma është edhe e mirë, se nuk politizon dhe më thonë për interesat dhe më thonë të kuletës. E të rëma për ideologjinë që. Ne në odë, këto në odë në mërgimit, e kemë një rubrikë, e kemë quajt meselet e odës. Arvela nuk e dinë se qka janë meselet, yllin duket po. Porën do të lezoj një meselet e odës, do të lezoj në gjuhën e odës. Okay. Në këtë gjuhën që e flasëm në këtu. Me mjell grun dhe u thatë shpis bukon me mapru gjalli në fush. Kur shkon të ara, janë njës me livru, po pret, kur t'ja qojnë bukon në ropë të shpis. Këta të shpis nuk disin, nuk dinin se qësh me jabo, a i bra mu martu, e nesër po lyb me aqu bukon gjalli. Mirë po ajo nusja i shkon e meqme. I thotë, bënë më një gati bukën se une do t'ja qënë. E merë bukën, e merë dhe një drapën me veti, dhe shkon të burë i saj në fush, ku ishte ajo të punu. Bënë më bukën, i thotë ajo. Puna marë, i thotë kjo, marë paqë. Këm jenë isto ti me atë drapën oj zonjë, oj gru. Thot, me e korë grunin. Po thot, qëfar grunin me korë dje, hala se kom njëllune. Thot, po dhe e gjalli jo ti promo martove dhe po lyp me ta pru bukën. Si është e mundu, jo. Kjo ishte meselja e odës, miqë të odës. Dhe edhe kjo e ka një porosi. Gjithë shka në kohën e vetë. E bukur meselja, me do me thanje? Absolut. I ndëgjën këto farloj anekdotash, ose meseljesh me qefa, po tregon edhe ti ki dëshirë me tregu anekdota? Nuk di anekdota. Nuk di. Nuk e dhe jo. Fatë këtë si shti jo. Yli, keni ju aqen... Kemi. Anekdota që janë karakteristike, vetëm për... Ta është problemetin nuk... I të gjënë kështu me qef, kesh, ato është me to... Si dhe mos prej të mëshuarevi, se i kanë shumë për mire. Të shtinë mendime pak. Pa. Shtu që këtë që i të gove ti tash, është edhe, jo, neve sot të me thonë kontribojmë që në të arhëm, më të gove. Pa. Po mirë, mos është spodit një anekdota, po e vazhdojnë emisionin aty ku ishim. A kishit marrë me mend angazhimin tuaj në politikë në vendlindje? Absolutisht.
që më shtujtë për pare. Ha? Për pare. Ta më të në për pare, përsovë me... Jo, angazhime... Edhe pse që 27 vjetë jetoj me bashkë familje në Zvicre, këm kryu jetër, këm kryu një status që vuna me thonë buj me jetu se qysh kom qef, prapë se prapë e kom një pjesë shumë të modhe, jo veç të më dzarës, për edhe familjes në Kosovë. Nëse folë qysh ta ujtë lima heret me diko në telefon, ose nëse e shetë se qysh zhvillohet jetë, dhe nëse e shetë që dëshira e trive është me ikë prej vendlindjes tone, dhe më thonë që krejt ajo potencial, krejt ajo dituri, krejt eksperienca, i shkon një vendit tjetër. Në atë mënyrë që nëse muna me kontribu me eksperiencën tame, ose me diturin edhe politike, edhe ndoshtë edhe me politikën zëtësrone, bashkë për me kriju një Kosovë, me kushte, me inovacion, me ekonomi që ka vana punës, që ka penzione, që ja vlenë me punu edhe dikur më konë penzioner ose penzioner, nëse muna me kontribu në një mënyrë që arsimi ja vlenë më shku në fakultet e jo, masanej për 100 euro më shku me punu një kafe, sot më shku edhe nesër shkoj. Edhepse ndoshta se do të mund të ndryshosh diçka është... Nëse nuk provon... Nuk e din. Nuk e din. Nëse provon, mund është me dështu, veç edhe është 50-50. Mund është edhe me fitë. Me pas sukses. Edhepse ndoshta është vesh një sukses një pjesë të vogël, po gjanë persona, gjanë të interesum që të një mund. Nësë sigurisht atëherë edhe ma shumë nëse shë që ke arni diçka një fushë të vogël, arrit edhe dikun tjetër, të kështu hapa pas hapi e kryon një vend. Julia, e me intereson këtu trive, po mendoj partis FTP-s, po sa qërishta e intereson gjendja ose pozita në cilën janë shqiptare. A ka has, a keni has në një forum, një bistet, diçka që FDP-ja të ka dalë se këtë popull ka jetë kështu ose i ka ndohë kështu dhe ne duhet ta ketë për krahjen tonë. Po, para 20 vite dhe? Të më thonë, gjatë në tësë ose në asë lukës. Po, aty, të më thonë, Zvicër ka napë shumë refugjat, pas taj edhe kohën bas luftës që ka qënë, më thonë, ushtria Zvicërës pjesë aty e forit. Në ato më njërë ka kontribu, dhe me thonë edhe FTP-ja ka ndiku shumë aty që ata proceset të jenë dhe të mund të regulohet gjendja në vend lindje atje. Po, une për vefte me politikën kene nuk mire. Une shpresoj që të arrim këtu, në Zvicër, jo veç une edhe Arbela, pa edhe shumë shqiptar tjerë, pa marë parasyse qarë partije janë, a qofshin TSOP-sa, TSP-sa, të grynëve, a kuda qofë, të arritë sa ma shumë, sa ma lartë, marën poste në institucione, që pastajt mundën dhe me thonë, në përmjet ati institucionit të ndimojnë vendit tonë, si shembu të japin informacione se si mund të abohet në ndryshe, se une të mirëm direkt dhe me thonë një politike në vend lindjes, une aty së ndikoj kur gjo. Së ne boj, une së boj aty kur gjo më mirë. Dhe pra të me thonë, besu që jam dhe me thonë një partij ku për kram edhe nga jo që i kam edhe kontaktet me vend lindjen, edhe kam dëshirë dhe me thonë të indimoj një vendi aty me diturin që... Me provojnë që... Me provojnë dhe diturin që... Që e bon dhe i kohës. A keni përkrahje, mështë ndërprema, më fajnë? Jo. A keni përkrahje prej bashkat dhe tarëve, këtu në tonë? Si Arbela dhe si Ylle. Keni kontaktu sigurisht gjatë kësaj fushate që keni pas? Si që ndronë puna, e në të interesum, apo... Dhe qëka duhet të bëjmë, më fajnë? Qëka duhet të bëjmë për të... Gjatë fushatës, unë e përjetuar
rritur shumë një përkroje te për të fort. Jo veç prej bashkëratë azetore këtu, po prej Kosovës. Me i kum pas disa intervista edhe në Kosovë, kështu që qiptar që jetë në Zvicër dhe në rajonin tonë e kanë për cilë, e kanë po, ok, kjo ka kaj kushikja jonë, po tonë me arru di shka, po tonë me konë përfaqësuse edhe e vanit tonë, do të e sepërtojnë. Dhe më thonë, mesajja, mas mesajja, ose i kemi dha pune për rrugë, në për stacione, këmi në konë stacionu me si parti, ki pas biseda, një më një, edhe u konë support, u konë shumë shumë i fort. Unë ju leve bashkë e kina pas fushatën pjesë-pjesë, kështu që kina pas mundësi me ndru edhe mendime gjatë fushatës, por e ke pa fakti qëti që shumica nuk e kanë pa aspektin e votimit ose e kontributionit me një nënshkrim ashtron se që e kanë gjumë bërdoke të breze. Kështu që ka pas detyra jo në parë mi aspegu se pse është Me rëndësi, qëka do me thonë, po, politika është veç aqë fort, ose na politika njëna veç aqë fort, so popullë jonë voton për neve. Nëse gjysa, dhe, jo vetëm shqiptarët nështë nuk e shohen me njëherë lidhjen, jënë ma shumë kletë ma mërmane për qështë këtë hipotez me politikën e Kosovës, ku nuk mund asë me votu, sepse me politikën e Zvicrës, ku ka pjesë mars, ose kandidat shqiptarë që muj me na forcu. Kjo vedie duke pak me ndryshu, me thonë që na jena shqiptarë, si jo, na do të jemi zëri, ose përfaqësusi, ose përfaqësusia jote, unë komunë, në nësambjen federal, ka marë para sështë të ku, dhe që pa votën tone, për qitë program, nuk mujna me bo përgjë. Dhe me thonë, shumë vim biseda, bilaterale, qka është punë shumë e male, veç është sfida qëto 2-3 vjetë dhe të vinë votime tjera për mi misqaru problemet ose me do ma transparent se qysh funksionon sistemi politikorë në Zvicër. Edhe mi lidh pak, mi angazhu bashkët azetor të tonë për edhe politike në Zvicër dhe jo vetëm për Kosovës ku ashtu shtu nuk kanë drejtë më të duke. Po, edhe unë Shumë knaqëm nga përkërarje sidomos shqiptarë që edhe ka pas shumë që nuk i kam njoftë, nuk kam pas ndë një lidhje me ata edhe ata veç kartë dhe me thonë angazhimit tim kanë ardhë, kanë përkërarë edhe ajo në ka ardhë shumë mirë edhe shpresoj që ndë njerë mund t'ja këthej për të mirë me dhe me politikën që e bojmë edhe Do është e këni marrë vesh, une qëllimi ishë dhe më thonë, kom shku edhe në vend lindjit të në fushatë, në aty kom pas dhe më thonë, Arbela nuk ishte, për ishte më ka shoqrua aty prezidenti i partisë të komunës të FTP-s, edhe prezidentja dhe më thonë e komunës, kryetare e komunës ka ardhë me muaj se ata dhe më thonë, më kanë vunë listë muaj dhe më kanë dashë për krajnë dhe kanë dashë me di se pësili vërë. Vend vijet dhe aty kam pasë më thonë nga vend lindja, ka pasë më thonë shumë njerë që më kam përkra, që i kanë thirë në telefon, njerëzit e tyre, familjarët e tyre që i kanë Zvicër, i kanë thonë interesojni, kemi kandidatin tonë, shkoni votoni pra, dilni votime, edhe ka pasë shumë njerëz e më thonë që edhe pse i kanë gjujtë votën, kanë shku prapë në komunë me e marë, po shumë edhe nuk e kanë ditë, prapë në betë dhe më thonë një shumë mitë që e ka gjujtë votën. Po, aty unë e shofë tashë, dhe më thonë që kemi njaftë kohë për me informu njerësit, se qërë vlere ka ajo vota aty, mëse neve si shqiptar, si komunitet shqiptar, kemi shumë fuqi, shumë fuqi kemi. Edhe ndoshta edhe ne duheshte pak ma shumë... Të angazhojmë ma heret pak ndoshta të fillojmë me fushatën që njerësit përmi rrethi ma i ngushtë, Ta dije se si funksionon edhe qarë ndikime shka aty. Edhe ka pasë, më thonë, që qyrë që kantonin tonë ka hynë një shqiptare. Nuk është partisë tonë, është partisë të SPS, që ndërë të triu. Gjëse si ajo një piso kështë dhe edhe i jonë. Po, unë e gëzohëm shumë për atë shka, dhe më thonë, që ka hynë ajo aty në breta. Për edhe aty duhet ndoshtë e pak
shqiptarët me informu se nuk ko këtë sistemin zhjedor, kantonal, nuk ko puna që duhet të zhjedhish një parti. Një parti. Vetëm një personi cili vetëm për shqiptarë do tjetë. Është të tretë shqiptarë, me tri partia mirë. Kam pasë, me thonë, kam pasë, votuesit e kam pasë mundësi të përkrajnë edhe mua, edhe Arbelën, edhe Qendresën. Edhe shqiptarë tjetë, me thonë, rrethët në distriktet e veta që kam pasë aty. Me i përpra se mund është listat e të hapëma. Nuk janë veç të hapëme brenda partisë, për janë vërtet të hapër. Ti mund të marrësh një listë të FTP-së dhe ti vesh nën të SP-së aty, ose po 5-5, ose të grynëve. Po, këta janë, dhe më thonë, ishte si për herën e parë, edhe shkak të kësaj që neve dhe më thonë kemi bo fushat të përbashkët, e kemi mbajtë, më thonë, një një tjetrin lartë, se të kishim bo neve një fushat veçan, besa që të dy kishim ronë. Do të ishë si konkurencë në zreti dhe... E, po, duhet da ka jo se bashkimi në sel fuqinje, pa bashkimi nuk ka fuqinje. A keni nevoj për ata që një përkrahen? Jo vetëm me fjallë dhe moralisht, po dhe financierisht. A keni nevoj ju apo gjitha i siguron partia? Siguria sigurisht i siguron një pjesë, coa ko bugjet partia me antar edhe me donacione që iben mrena partis ose mrena antarëve të partis, po prap se prap, se na kena një në notë, qysh e pëse du t'ju, ona kërë është fushota e parti si parti, ona tjetër është fushota e personalit, dhe më thonë, nëse du në më post edhe ma shumë prospekta, ose me shku të familje, se cila familje kapak, ose një okthy edhe diqka tjetër, ose plakatimet më të doja, ajo të ne është pjesa financore që inja. Dhe më thonë që une i api ato financat për vetëm, por më vjekën në tatime. Në më thonë, nëse ti ki dëshirë me në financunive një piesë, përshamon, 100, 200, 500, pa marë parasysh, ti mundesh mja vjetë atimeve. Se është si një donacion për një jo institucion, për një fushot, për një shoqatë. Kënë jeti principë si me dhëndu me thonë një shoqatë aty. Po, si që tharë, me thonë, fushatë e përgjithme që bëhet përgjith partinë, atë financon partia. Ndëri një pikë. Mirë, edhe ne apim një kontribut aty, se edhe ne financojnë partijen, si partijatë. Në thënë aty, po për fushatën individuale, kujdeset dhe më thënë së cili për vefte. Përshatë me pas në prapa një donator, me pas një sponsor, me pas një... Njo, së vrejtë, përshatë me... Dikush nuk heziton me ishpenzue 100.000 franga në fushatën tonë. Jo, se përshatë me fushatë... Në 4 vjetë që vjenë që i kena me konë pjesë e sona për asomblin nacional, aty spokti të 100.000 franga. Se ki krejtë kantonin që do është me mblu me eventimente, me kakotë, nuk është vetëm një distrikt si plashtë që i kena posë, por aty të vjenë normalisht, sponsor. Në më thonë, nëse ti e shërë një arsye mu me mështi në parlament, se ki normalisht, edhe ti i drejsa... Qovë një të mirë në esërë, dhe të mirë po. Brojtje e interesëve tua. Po, se se cële deputet nacional i ka dy lobista, për shambull, të konë ty për interesët e tua, e ka myllën për interesët e tine. Do me thonë, une angazhoma ofer interesave të mija ose të bashkëpacile edhe me tjuhet. Ajo është shumë e hopë. Sa ma shumë edhe jo pak, sa ma shumë finansat e sa ma shumë... Ashma e zinë të venje, që e... Më të bëjsh fushat matë matë, do me thonë që të keshë edhe sukses edhe jo, po shansët jetë matë... Po e informimi edhe jo, i shodorama ma e madhe... Se jemi një vetë që gjithë qëta kushtonë, edhe si individ, do me thonë, jetë dikundi je i pufizuar. Po mos bjen një pozitë keqe, për shembull, nëse Julio ose Arbela, e gjej një sponsor ku shifet që është qitarë, ku a mos mundet Arbela në sytë të kolegve të vetë me thonë këmë financinë në rrënë e korë, në rrënë e korë, ajo nuk është transparenci, kush ka dhonë sponsorime ose donacione në parti, aty mund është me konë ti, mund është me konë Julli, mund a më konë dhe vetëja, ajo nuk është transparent.
Ndoshta edhe do të jetë dikur transparent, ok, është shumë në rregull. Nuk është më rëndësi se nëse ti shumë më vjen 50.000 forma për fushëtar, në ai na shokë shoqe ose ai na partnerësa të shëndetësisë. Po, absolut, ajo është më e rëndë problemi më i vogël nëse është transparencë kush jap donacionin. Është edhe drejta anonimiteti që ta kesh, domethënë ti e ke një interes, po ne dalim ne shpallim publikisht domethënë çfarë interesi ke. Ti ndoshta je i lidhur me biznes ose me vendin e punës, ashtu që nuk ke mundësi ti shprehësh ata edhe në atë mënyrë, nëse unë do ta publikoj listën e sponsorëve, ti ndoshta bien të kesh me punëdhënësin tonë edhe se lufton kundër atij. Po, është mirë më të jetë anonim. Bëj një pauzë, dëgjoj një pikë muzikore. Me gjithë dëshirë. E kemi një video të jetë në pasur në kong të mira. Nëse nuk të bujito me që me... Jo. Ta ndëgjojmë dhe shikojmë... Me lëmë të e ta ndëgjojmë dhe shikojmë një pikë muzikore nga videoteka jo në pasur. Kthehemi mbas pak me mysaferët në studio. Dhe me Yli Dokën. Arbela e rëmë gati në fond. Nëse nuk e kemë në kërqare, pa folë pak edhe për politika në atje, për të abonjë një krahasim me këtë.
pyeta po arzita do të ishe marrë me politike atje. Mirë po tash po thëmë, a mund të krahasojmë? Po mundona me e thonë kështu ma thesh politikë bërje në këtu dhe në vendlindje atje. Qëka i mungon asaj politikë bërje atje që në koshtë si kjo që ashtë këtu në Zvicër? Që e mundon Kosovës në politikë bërje është ma shumë deputet që në bojë politikë veç për shkak pores, po për shkak vullnetit, me dhonë kontributit për me vani vetën për paru pak. Do me thonë jo vetëm politikë, masit një aty në qëtini... Ose? Patriotike, që ka të më thonë patriotike, është një termë shumë i gjonë. Ma mërmene që është shumë rëndësi me pas një pjesë patriotizm dhe vetën, por prapë se prapë me ka një hapur për një... për krejtë venin tonë, për krejtë banorët ose krejtë qëqërit që ki mbrana Kosovës. E jo vetëm, unë jam politikone, e kam rrugën tëme edhe e boj qyshëm teket, se nëse ti ma ke boj një të mirë, unë këta boj ty, a e di që fa programi kiti, a se di unë su më interesën, aja nuk është politikë që duhet me ndohë. Dhe më thonë, politika ose deputetet duhet me konë të përfaqësu prej mësusve, prej pedagogve, prej mjekve, prej juristave, prej bujqësis, që në Zvicër ja kanë bujqit, po që jënë konë si përfaqësus të fushës të vetë, për me brojt intereset e tyre, dhe më thonë ki shumë anash, shumë perspektiva ndryshme që e përfaqëson një krejt, një shoqëri, një venit, tek që atëherë dhe mos me qenë në atë individi në rëndë parë, po me qenë shteti, po me ndoj mirë qenja ligjet e shtetit, ku nga cilët përfitojnë gjithë pas. Po, se ti si bujt, për shumë ti nimon parlamentit me shtin forës një leqë që një mund ty, ose këtë pujqve. Une si tërmarës, ose si mësuse, për shambull, mundu në arsimin pak me qitë natë mënyrë që ka vlerë për krejtë Kosovën, për shambull. Në më thonë, ajo pak i mungon perspektiva, i mungon pak Kosovës, edhe arsyja pse e bonë, pse je politikanë, ose pse je politikanë. Normala, që nuk kemi të bëjmë në shtetë. Qindra vjeqarë, po kemi të bëjmë një shtetëri dhe shtetë cili... Po, cili një shtetë duhet me konë mi pas knaqër banorët e tyre, mi pas perspektivë për banorët e tyre, e jo vetëm për vetën, vetëm për një elitë, me thonë në klopa, por për se cilin person, për babën e tyre, që ka punu tonë jetën e nuk ka penzi, aj që i... A që e koku letën e pjo, e mundet me një mund ty si bo për një shka tjetër, a që arme kejt me nonat e bobat të tjera që si edhe ose me ata persona që nuk kanë buk me hongë, që nuk kanë rrëth sistemo, që me thonë, social, si zvitra që e konë që këtu nuk hek për buk. Një vanë si Kosova hek për buk, nëse se ki dikon që të një mund financiarisht, dikon të me konë probleme. Edhe që ata thash, arsyja pëse bon dikush politiken, e jo vetë për pare se është 100% i punëzu si politikan, po e kona është edhe punën tjetë, si këtu sistemi politikor duhet pak me ndryshu në përvana që jënë të këtu. Po ashtu, dhe të përna ti e përmende, është një shtetë janë, përgjithësia, Kosova, Macedonia, Shqipëria, ashtu janë shtetë që janë të mundë, me thonë, këtë mënyrë demokratike, janë nuk ka gjatë kohë, nuk kanë shumë provojë, se Zvicra për të shofish pika 800 vjetë merët në një... Shështë parlamentarë... Mirë, para 800 vjetë nuk ka pas parlamentë, po ka qatë me dhe një farloj demokratije aty edhe... Ajo duhet, gjithë shka e... Kërën kohë... Po, gjithë shka e kërën kohën e vetë. Po, aty edhe unë e shofë pak se... Këtë sistemi i politikës pak aty... mund të këtë përmisime shumë të mire që për të mire në pople, që me vërte për atë që është në qeveria, për në pushtet, është me vërte mirë të ketë, të keshë si politikanë, të keshë fuqinë, dhe mund marrë shvendime.
Por nëse e shef gjatë kohësh, me më thëmë, me afa gjatë aty duhet të me thëmë fuqia pak t'i hiqet pushtet. T'i hiqet aty që... Jo tjetë pasionia e vetëmi qëllim i marjes në politikë, po tjetë një vizion. Dhe me thëmë, të shkoj si këtu, dhe me thëmë, politika, si dhe mos në komune dhe kantonale, në kantonët, është gati vullnetarë. Vullnetarë, nuk përfiton, dhe me thonë, financiarisht, asme fuqi, dhe me thonë, asme asgjë. Ti e bon, dhe me thonë, veç për vullnet, për të mirën e interesave. E me qenë, ose... E me qenë, ata interesat që i ke ti. Dikush i vepron ma shumë për këto, dikush ma shumë për këto. Edhe kështu që politika nuk o burimi i punësis. I punësimit, ose... Edhe ajo duhet besoj, aj shkak aty nëse mund të tërhiqet ajo, që punësia më jetë e mbarme nga politika, dhe ishte edhe shumë të mirë ati vendit. Po, është një shka dhe më thonë, duhet ko. Kam ko. Duhet ko. Duhet ko. Si parti, keni bashkëpunim me partit në Vendlindja, që e mendoj një parti, po mendoj nëse jeni, keni ditu një nivelin matnal, për shembol nivel kryetarësh, ose kështu delegacionesh, sepse e di se CVP zakonisht bashkëpunon me partin demokratës shqiptare, demokrisiane, atje në Kosovë, ose në Shqipni. Si që di une jo, edhe besoj që është edhe mirë këshu. Unë besoj që është edhe mirë këshu që neve si parti nuk i livëm në një parti e në Vendlindje. Se janë dhe me thonë shumë temat të ndryshme. Nga këtu t'i jakëm dhe me thonë pushtetin në një parti e atje. Ja, për të dojë bashkëpunim. Po, bashkëpunim e shqe eksperiencë. Po, edhe atë shumë për nëzgjushme, se duhet ota bëjsh me gjithë partijet o më se bëjshiq. Bashkëpunim e institucional, për atë po, pa tjetër, shtetit Zvicrës duhet të ndimua shtetit të Kosovë, shtetit të Macedonisë, Dveriut, Shqipërisë, Malitëzi, Luginës, duhet aty si shtet, atë po, institucionet në mëtë veti, po, partit politike, dërë me të vetë aty, unë e shofë shumë ka bëshën që janë konflikte interesash aty. Atë nuk e shofë në nëndonë të mirë, dhe do shë e bonë CVP-ja, për nuk e shofë në një qka e mirë. Nuk që dhe kartë? Jo, unë nuk e shofë si problematike, se nuk është vetëm një temë që po lidhësh me LDK, në PDK, ose me vendosë të vëmë, pamarës, është me parë, është qështë edhe të se njësi përshamë një simpozium, ose një mledhje internacionale, ose bilaterale Zvicër-Kosovë, mundet me konë FTP-a lideri partijave, mundet me konë edhe me thonë që pi hopën dy, nëse do në SP-a, nëse do në CVP-a, po, a nasi liberal, koncepti politikë i joni është kë, edhe aty me ju të regu si në kështale ju muni me shpritzu jetat përvoja që i kemi ne. Me përmisu pak sistemin në Kosovë. Ajo në atë aspekt nuk isho problematike edhe pse jo? Me përdo në vëndë të keni jo vise ka dhe një tash. Jo, dhe një tash së të mërele që ka. Jo, mësoj e ti në ta. Që shka në rego, po unë e shofa la, të me thonë duhet institucionë, të me thonë qoqëria si Zvicrana, se me emrin e FDP-së, shkojsh, bojsh, dhe me thonë, ta përkrajsh parti politike, qofë Kosovë, Maqedonia, nuk del mirë, ajo nuk del mirë. Se edhe me publikisht, dhe me thonë, me një parti pikende, me e shpallë përkrajnë një partisë këtu shme, mund t'ale shumë keqë. Ndryshë o pak ke personat, dhe me thonë, aty që aty së ndikojsh, nëse shpallë një parti ashtu, po, besoj që gjdo shtetë duhet pak, dhe më thonë, po, e thamë në fillim se, dhe më thonë, kemi kështu përgjësin, da, në partit e gjatha, dhe të majta dhe të mesme, ose pak në atone, pak këtonë, si thonë. Ideologia, o, gjdo venë, gjdo shtetë pak e qëndullë, në
Kosovë e gjilët e kënë, e cila është ashtu si që është FDP-ja, ose CVP-ja, se dhe më tonë partijë liberale, që ka dimune, edhe thuhet edhe pse nuk ka qenë nuk ka ndonjë klasike. A që nuk mund thush se kjo partij i takon kësaj, sepse tam nuk është interes populli, po është interes gjepit. Për atë nuk mundesh. Mirë, po sa të ku do mendova, ashtu si që është CVP, për shembo me ata, mos e... Kanë delegacione që i qojnë në zizë... Shkëmbejnë përvoja, shkëmbejnë mendime, ide, në atë aspekt në ndonë. Po prapë, në shohë të më thonë që është politika atëshme, është qështje atyme, partive të atyme, që institucion, do më thonë, për sistemi politik, për sisteme që informacionë, po publikisht palë, do më thonë, një përkraje, po artist tonë, për një parti atje, nuk e shofë asë në nevojqme, asë të mirë. Ku e shef me Arbela dhe Arbela dhe ju dhe vetën pas 20 vjetëve? Oh, 20 vjetë? Sepse sigurisht, tash po këthehem të fillimi i pykje, sigurisht kur i kanë hyrë sajtë mune, kur ke fillu të meresh me politikë, i e ure dhe për disa sekonda ke me nduk e thamë, du të amrej këtë ose dëshiroj të amrej këtë. Ndo shta më rana 20 vite e ndodhve që unë e vetën në qësë si e shonë si në qeverinë federale, ajo të kjetë cilin. 7 persona jo. Modest? Modest, a është modest, ajo të du të me pas vizionin, të du të me pas të ja fillon këtu me një nivel në shta ma tullë që mund është ndryshimet për një komunë ose për një komunitet vogër me po, por prapë se prapë cili du të me konë nartë, du me thonë në një pozit që mund është edhe me vendosë ose me marë vendime që kanë rëndësi shumë matë mdoja ose që bashkëpunojnë edhe me tjera shtete njo me njo, jo vetë komuna në komunë, po shtete dhe në shtete. Ambicioze. Kjo do tjetë mbreti i Zvicrës. Po, ndre ime është mbreti i Zvicrës. Nuk e ndrojë sistemi të politikës, po veqe një vehtin i atë sistemi. Talëm ati. Edhe une, ndre kam dhe një herë mund të bëj politikë në parlamentin në Berë të Federatës Sërbisë. Po, dhe aty të më thënë duhet hapë pas hapi, duhet ka dalë nga dalë me hypë. Shpesoj që pas 4 vjetëve të hypë të dy në parlamentin kantonal, të bëjmë pak provoj aty, të bëjmë pak edhe njoftësi që dikur në pas 20 viteve mund të dalim edhe sukseshëm në zgjedhje nacionale. Unë edhe pse nga 60-ve diçka do t'ju presa. Nuk është e pa mundur me njënë parlament nacional. Aja nuk është diçka një gjërë që... E parreqme. Nuk është e parreqme. Ndryshe është qeveria, se qeveri nuk e voton populli, po e voton... Parlamenti, jo në gjyqit... Nese, parlamenti i përfaqësusi kantoneve, edhe parlamenti përfaqësusi i shtetit, zëtratë, me tonë 246 persona e vendosin qeveritarët. Ajo mundet me konë svita që varët se qysh është asambli i parlamentit nacional, ki edhe shonë sa matë ndoja, sa matë vugla me në qeveri. Po aty e ke edhe faturim se duhet në një kohë, duhet qumë fatë të keshë që qëllojsh në kohën e saktë. Kohën e duhur aty ku... E, në kohën e duhur qëllojsh aty ku që keshë shantë të gjithë, se ka shumë faktor aty, është partia, se nga qdo partia... është personi, është përvoja. Përvoja, edhe rajoni se nga vjenë, se nuk mund është dhe e duhet të më thanë aty e shofën qeverin të Zvicrës, që tjetë këtë një mix, një kombinim. Po sigur, një politikan, pa marë parasysh cilës partij të akon, ta ketë përkrahjen e pëllot vetëm të mërgjimtarëve. Përkrahjen e pëllot, numerik tjeshtë, a mendoni se mund të arre një nivellin federal, përfasinit federal. Pa tjetër, pa tjetër. Dhe dhona, numerik tjeshtë sa jemi, me votën e përbashkët. Nëse na kandidojna për parlamentin federal,
4 vjetë edhe krejt kantonit Zyrije, sidomos Bergjimtarët, qohën në kamë dhe votojnë. Numerikisht një afton. Është pak sekreti shtetit që sa jemi, sa jemi të Zyrije, nuk të regohet dhe nuk dojë marrë zhvesh kur. Po, kemi shumë fuqin nëse bojmë i bashkë. E që ajo është fita, bu bo bashkë, me dije me pas që më bojmë. Unë si jo politikan që jam dhe njohën si keci politikës, po ja e për një shembi, a e bëjmë një parti shqiptare këtu. Dhe i marrë një votat e gjithë shqiptarve dhe do të kemi një parti politike e cila është e përfaqësuar në parlamentin. Teori, është e mundme, nuk e shkrim vetëm një deputet, po ndoshta edhe ma shumë, në teori, teori. Po, edhe në shqiptarë të me thonë, jemi pashyre e kësa e shëqërije tu, se t'i kusho në kravën e majtë, t'i kusho në kravën e djallë, t'i kusho liberal, edhe... Dhe më thonë përja shtohesh, me di... Bojsh si do parti, dhe më thonë që në konkurojnë njëve... Nacionaliste. Që mirën vetëm me një temë, vetëm me një temë edhe nuk kanë, se dhe që. Jo, ne jemi parti, e cila krejt këto probleme që sot i cekëm, do t'i bojnë, po Shqiptarët... Për favorit do në Shqiptarë. Në rëndë parë, Arbela, është në mundu një gjënë t'ilë? Jo. Jo. Rëndove vjetëve, 15 vjetëve? Po me ndonë nuk bëhat, apo nuk... Nuk o shansë. Nuk është logike. Nuk... Edhe nuk është logike. Jo, shansë ka. Si numër që jemi shqiptarë, tu në shqipëse. Ne, si numër në teori, që është ati më herë. Ama... Ti bësh bashkë, pa? Temat, povesh, prapse prap, cila temat debatohen, si... ose qëfar imajë duhet me pas, ose donë me pas një parti vetëm e shqiptarë. Qëfar qëllime. Qëfar qëllime, do me thonë, ti po jeton në një vend, që nuk është Kosovë, nuk është Macedoni, nuk është Shqipëri, edhe po bënë kërë të shqiptare. Shqiptare. Unë jam shqiptare, nashti nuk jam qaqë nacionaliste që pjot jonë, veç prapë se prapë vanë jam është vanë jam, edhe do t'je gjithë. Por, pjot shqiptare. Nuk ishte në rëshumë një partit të tjilë. S'ma në rëndë, ja. Unë nuk e shumë dhe me thonë, pa mund me atë, ama nuk ka logikë. Është shumë më mirë, dhe më dhe unë për tje si patriot, folisht, është shumë më mirë në gjithë partijet zvicrane, qitartë, një mësa më lartë, përfitojnë shumë më shumë, që sa me e po një parti qitare. Se nuk... Më ngonë do shtë edhe përkroja zvicrane, për me arru. Ajo partijet e një, se vjenë si ofendim pak. Po, ajo, dhe më dhe qëllimi, i shqiptarëve do tjetë, edhe pse ndoshe nuk janë përkrahas i partijës tonë, të angazhojnë për shoqërinë. Nuk do me thonë që duhet pa tjetër në politikë, po mundet do me thonë, në sport kemi një kontribu shumë. Qëtë qëta? Qëtë qëta? Projekte komunale. Komunale, në për NGO-së që janë, do me thonë, në për shoqatan. Ka shumë fushë do me thonë, edhe në punë, në ekonomi. Aty kemi kontribu shumë. Aty, dhe më thonë, gjdo kush të tapë mundin sa ma shumë dhe më thonë që neve të kemi një imazh sa ma të mirë, të në Zvicër. Edhe, nga dalë, pesoj që e kemi arrit dhe më thonë që jemi, në kanë pranu në shoqirin e... Të tilë shpar jemi. Edhe, unë besoj, e marë shendru e italianëve, kur kam qënë unë në shkollë, edhe pëse kemi pa shumë shqiptarë. Zvicran krenoha që në atë që kanë dhe një përradhje italiane. Edhe unë besoj, edhe krenoha që në me flamurin e italishe dhe ashtu. Edhe besoj që sot, ndo është ta generata që janë tash në shkolla, apo që dhe vinë tash, ta dhe krenoha dhe me thonë me flamurin shqiptarë. Kom ta. Ka që kemi kohë, besa pak e kemë të prunë, ashtu, po me zhjetha të nënë, pa e pyjtër asë këndë. Kjo është një pyjtje pak sa për me qesh pak, me o... Po pyjtjen e fundit e kam... Nëse
ka diçka që kam harru me ju pyt, nëse ka diçka që ju kujtohet këtë momente që ka rëndësi të di, të adin zgjelësit e ju pikës pari, të adin mërgata, të adin shqiptarë, sepse ne jemi një televizion shqiptar, është momenti të thune, unë aq dita, aq munda, aq pata pytje. Më besoj që duhet njërë të bëjmë një falenderim për ata 3400 e diçka vota që kemi marrë për ty, se jemi të ati afer. Aty falenderit shumë për ata votat që në kanë donë në votuesit tu në Zvicër. Edhe neve besoj që të vazhdojmë të politizojmë, edhe të vinë zgjedhje tjera, edhe shpresoj që dhe jenë sidomos shqiptarët pak më të informum, pak më të angazhum, që mund të arrim që një ma shumë se një shqiptarë në parlamentin e Zürichut. Po, edhe unë e bashkën gjithë në falemderit, mas pari është kështu shumë për supportin, edhe që se është shumë letë me harru se kusht ka një muzë, kusht ka supportu gjatë karjeres. Nëse kthejna unë për mas ku jam të fillu, kur nuk isha mujtë me mritë ku jom, pa ndime në kujshis ose kujshikës që ka njofë dikon, që ka konektu me dikon tjetër, kjo është bashkësi. Jo vetëm financiarisht, por unë të thonë ty, ti, Tregonatina, e gjena është një vend punës më mirë, mujë mjë bashkën gjisë në shërqote, mujë dikur edhe me konë pjese politike së sërone, kjo është e punëtur vetëm nëse nuk je vetëm. Nëse jeni në një rreth, nëse një mund, unë të një mund ty, tim një mund mu. Bashkësia, është thuhet shumë shpejt, veç edhe harrohet shumë shpejt, se qka dhe me thonë me punu, dhe me jetu në bashkësi. Njoni për tjetërit, me konë... Solidar. Solidar, ba. Mirë, gjitha këto që i falëm dhe me thonë nuk po bajka në u bon parti se... Gjitha këto po një rrezik që ju si të ri ne frigohemi në matë vjetrit, po se e shifë në ju, integrimi është deri në diku. Mas integrimit vjen një fazë tjetër, asimilimi quhet. A mos të ndoshta kjo angazhimi pa të keq, pa diçka, kjo angazhimi, kjo... është një farshenje se gradualisht Arbela nesër, ose fëmija, ose nipi Arbeles dhe ta këtë emrin diçka tjetër, ose nuk do të ndije vetën ma shqiptare. Ajo është asimilona, ona nuk asimilona, ajo është ma përmendin, që shme ndojë unë është vendimi janë personal. Kom plot qoqe që jonë asimilu dhe më thonë jonë edhe distancu pak se prej kajtë e nërdhë, të na të shpia edukota që e këmë posune kur nuk e ka rrit atë shkollën e asimilimit. Gjithu folë shqip të shpia dhe rritën të rritëso e ku morë manesën të ame edhe ku punu veçve zizra që janë njës pak me harru, është shumë kuptushme që nëse nuk folë për gjithit shqip që pak harron. Prapë se prapë është du të me konë e vedisume për me hi në shkollën e asimilimit. Me thonë eksplicit po... Po e pranoj si realitet. Si realitet. Duhet nuk është spontanisht, nuk është diçka që vjen me kohën. Jo, do është veç në kombinim me personalitetin, në kombinim me rrethin se ku je. Unë e kom rrethin, 90% rrethin jam është me zëtran. Prapë se prapë, e kom edhe 10% rrethin shqiptore. Me thonë, nesër mas nesër, nëse kom qikën, djollin, është vendimi jam, a e mësoj shqip, a e mësoj se ku është afërsia me vend lindje, a jo, ato e vendose fundit une, e jo Zvicra si shtetë. A flitet e unë të shpia prapë shqip edhe ma zëdhet vjetë, ajo është vendimi. Po, më në që fushë e ka atë lirin që të vendose vetë se si do të shkuat. Po, unë besoj që angazhimi jonë nuk shkon drejt asimilimit, po është, më thonë, diçka që kontribon për integrimin e shqiptarë në qoqërin të vendë. Se unë ndijem shqiptarë,
Di jam edhe zyrtëran, si që thamë fillim, kur jam këtu jam shqiptari, kur jam atje jam zyrtëran. Edhe, me të vërtet është ashtu, gjenerata e parë që ka ardhë, ata edhe dhe këthejen me të lindje. Ke gjenerata jonë është pikpytja dhe këthejen i neve dhe njëherë. Vend lindje, kurse gjenerata që vinë edhe ajo pikpyshje e marë. Do t'jene vend lindje këtu, më ka do t'a kene po, vend lindje këtu. Un shpresoj dhe më thonë që neve jemi një popull që gjithmonë dhe më thonë i kemi rujt traditët edhe pse kemi qonë dhe më thonë përshtypur ndaj forcave t'jashme. Prapë se prapë neve kemi rujt kulturën tonë, traditat tona. Ndoshta në të ardhën dhe ketë pak ndryshime, se tash neve i bojmë dasmat më të mira botë, po edhe aty të shofish realitetin me sigurin të ardhën, edhe kjo që djenë ratë dhe i bojë dasmat këshu si që kemi bojë dheri tash, edhe pastaj dhe jetë edhe pak dhe i përshtatët ma shumë përëndimit Evropës, Amerikanë, ashtu. Po, une shpresoj që edhe fëmijët e mi, edhe niprit e mi, edhe shtër niprit, mos e arrojmë për ardhjen e vetë, se nëse nuk e din piku je, atë nuk e din se çka je. Ti duhet ta dish çdo herë. E ku do shkosh? Është një pikë shumë e rëndësishme që ta dish edhe unë kam shpresa shumë që neve mos jemi të azemi lumë, por gjithmonë të jemi të integrum. Të integrum dhe më thëmë me dy zemra në këtë qëqërinë këtu. Si shqiptar, pesoj që kom shpresa. Ishte një dëshire ime që... Shpresave dhe të më thonë do të punosh në ata që... E prime duhet me... Po, nuk duhet të arrojt gjuha, nuk duhet të arrojt bend lidja. Edhe, amo, ma në fund, gjdo kush vendosë për vetë. Edhe nuk ka, dhe më thonë, dikush që duhet të vendosë për tjetë. Kujdeset, po. Dhe për fund, e kam dhe një pyetje, si po e ndini vetën këto, ose si e nditët vetën këto në Odën e televizionit tonë të vetëm shqiptarë këtë në Zvicër? Unë e këmë një vetën shumë mirë, falë dire që edhe si famë në këmujtë, këmë posë drejtë me morë pjesë në Odën. Në Odën. Në Odën. Kena posë biseda shumë mira, shumë gjota, shumë të lira, kështu që falë dire. Yve? Dhe unë jam, dhe më thonë, shumë i befasun. Ishte një atmosferë shumë e ngroftë, e afer, edhe më ka pëlqej shumë, më ka pëlqej shumë. Me gjithë dëshirë, vje edhe një herë tjetër, kësë me të bas 20 viteve. Sigurisht, unë jam këtu, këtë kërrim dhe të gjëpres. Jo, me më të jam di shumë mirë, shumë. Ajde edhe një minutë, një porosi për zgjedhë si të ju. Qëka i porosis një ata, qëka të bëjnë? Një porosi për zgjedhjet tonë të ardhshëm, gjithë qysh votoni, pa marë parasysh a identifikohni me politikën dhe me mendimin tim, ose tyllit, ose pa marë parasysh të kunja, o e kena, është një privilegj që mundum me konë pjesë e sistemit politikor në Zvicër, ko vanda që zërit nuk njëhet as pak, kështu që shfrytëzoni rastin, jeni pjesë të aktivisht të juve që qoqërisë, por edhe politikës. Bone edhe ju politikën e Zvicrës, jeni pjesë politikës. I bashkan gjithë me edhe unë, në rëndon të njëtet, e keni drejtën e votimit, e keni këtë drejtë demokracike këtu që mund të mjeni pjesë direkt në vendimet e qeverisë, shfrytëzoni atë, shkoni të votoni, sidomos në zgjedhjet, se në zgjedhjet vendoset se kush do ju përfaqësojë për 4 vitet e ardhshme. Unë që falenderoj shumë që ishit mysafir, këtu e ndjeva dhe unë vetën i risat, dhe mos më tepër për krahjen tonë, për krahjen time, për krahjen e gjithë stafit televizionit tonë, edhe morale, por pse jo nesër edhe për krahje aktive në fushatën të juja dhe gjithë se si jo dëshirojmë që të jarëni qëllimet që i tatë fakt më parë.
kishte tëra që kishim pregatit për sonte, miq të Vodës dhe ju shikues të televizionit Syri Blu. Mbesi me shpresë se ju ka pëlqy tema, sigurisht edhe mysaferet me të cilët bashkë biseduam, mbase një orë më tepër. Ju dëshirojmë suksese mysaferve në qëllimit e tyre, ndërsa juve ju presim javën e ardhshme në të njëjtën kohë. Miru pafshim, natën e mirë.